Ish presidenti amerikan Bill Clinton ka shprehur keqardhjen për rolin e ti në bindjen e Ukrainës që të heqë dorë nga armët e saj bërthamore në vitin 1994. Clinton sugjeroi se Rusia nuk do të kishte pushtuar Ukrajinën nëse Kievi do të kishte ende parandalimin e ti bërthamor. Clinton ju drejtua luftës së vazhdueshme në Ukrajin, kur foli për rolin e ti në procesin e paches në Irlandën e Veriut dhe vlerësoj zhvillimet e fundit. Ndje një rezik personal sepse i bëra ata të bjën të akort të heqindor nga armët e tyre bërthamore dhe as njeri prej tyre, nuk beson se Rusia do të kishte tërhequr këtë marifet nëse Ukraina do të kishte ende armët e saj, tha aji. Në janar të vitit 1994, Clinton në një marveshje tre palëshe me presidentët e atëhershëm të Rusis, Boris Jelcin dhe Ukrajinës, Leonid Kravçuk për të eliminuar arsenalin e armëve bërthamore strategjike që mbeten në tokën ukrajnase pas rënjës bashkimit sovjetik. Shtetet e bashkuara ishin gjithashtu pal në një marveshje të lidhur më vonë në të njëtin vit, e cila përfshin të angazhimet ruse për të respektuar integritetin teritorial të Ukrajinës. Këtu angazhime u thyë në vitin 2014, kur Rusia pushtoi dhe aneksoj krimen dhe u shkatruan mëtej kur filloi një luft më të gjërë kunder Ukrajinës vitin e kaluar. E dhja se presidenti Putin nuk e mbështeti marveshje e bërë nga presidenti Jelcin për të mos ndërhyrë kur në kufit teritorial të Ukrajinës. Një marveshje që a i bëri, sepse donëte që Ukraina të hiqë të dorë nga armët e saja bërthamore. Ata kishin frikë të hiqë një ndorë, sepse me se kjo ishtë ishte e vetë mja gjë që i mbronte nga një rusi ekspansioniste, tha Clinton. Kuru bë e përshtachme për të, presidenti Putin e theu atë dhe fillimisht mori krimen dhe ndihemi të mershëm për këtë, sepse Ukraina është një vend shumë i rëndësishëm. Clinton tha se mbështetja përendimore për, për Ukrajinën duhet të mbetet e palekundur.